Kryetarët e bashkive të Tiranës, Podgoricës dhe Shkupit diskutuan në lidhje me hapsirat e bashkëpunimit mes tri kryeqyteteve. Kryebashkiaku Erjon Veliaj i priti në takim homologët e tij nga dy vendet fqinj me të cilët diskutoi rreth nismave të përbashkëta në fushën e investimeve, transportit, financave, arsimit, kulturës dhe shkëmbimit të eksperiencave. Veliaj tha se tri kryeqytetet kanë më shumë gjëra që i bashkojnë se sa i ndajnë. Mund ta themi me gojën plot që ka më shumë gjëra që na bashkojnë se sa gjëra që na ndajnë. Që ne kemi një raport special midis dy qeverive, edhe ka ardhur koha tani që edhe në nivelin e qeverisë lokale ne të pasurojmë njëtin bashkëpunim. Kryebashkiaku i Podgoricës, Ivan Vukovic, e cilësoj Tiranën një qytet të mrekullueshëm. Jemi shumë të lumtur që jemi në një qytet dhe vend miqësor. E dim që qeverit tona ka një marrëdhënie të shkëlqyer politike dhe ekonomike. Jam shumë i gëzuar që ndodhem në këtë qytet të mrekullueshëm, që është në ndryshim të vazhdueshëm. Sa herë që kthehem, shoh diçka krejtësisht të re, të ndryshme ndaj përgëzime për ekipin e Tiranës. Ndërsa kryebashkiaku i Shkupit, Petre Shilegov, vlerësoi Tiranën për organizimin e forumit 17+1 dhe shtoi se fal punës për përmirësimin e jetesës së qytetarëve të tyre, Tirana dhe Shkupi po bëhen kryeqytete si ato të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Besoj fuqishëm se pak nga pak po kontribuojmë në përmirësimin e jetës së qytetarëve tanë. Po shohim se Tirana dhe Shkupi po bëhen kryeqytete si ato të vendeve të tjera anëtare të NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, Veliaj tha se pavarësisht sfidave që kanë dy vendet, Tirana dhe Shkupi janë qytetet të mundësive të mëdha.